Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut dështojnë të hapin negociatat, krerët e BE-s nuk arrin dakordsinë, japin si shkak mosndarjen e shqiptarëve në rajon. Refuzimi nga Bashkimi Evropian trondit Maqedoninë, Zaev gati të dorëhiqet, Rama ja hedh fajin Macron, reagon kreu i demokratëve, dështim personal i kryeministrit. Vendimi i krerëve të BE-s revelojnë qeverinë Rama, akuzat e Holandës për kriminalitetin, Lesha i thotë ta luftojë në vendin e vet. Johnson betejë të vështirë për Brexit në parlament, debatet të shtunën siguroi konsensusin e 27 vendeve të BE-s, por nuk ka votat e ligjvënësve. Institucionet e shtetit nuk paguajnë sigurimet e punonjësve, rrezikohen pensionet. Drejtoresha e tatimeve thotë se 1200 institucione janë në borxh. Të nderuar teleshikues, përmbrëma ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në radio televizionin Ora. Ashtu siç pritej, krerët e vendeve të Bashkimit Evropian nuk rënë dakord për fillimin e bisedimeve të pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ndonse vlerësoi reformat, presidenti francez Emmanuel Macron tha se gjatë debatit shumica dërmuese e vendeve ishin pro Maqedonisë së Veriut dhe kundër Shqipërisë. Kancelaria Merkel dhe krerët e institucioneve të Bashkimit Evropian shprehën zhgënjimin, por edhe frustrimin me qëndrimin e Francës, ndërsa çështja do të vijojë të diskutohet sërish në pranverën e vitit të ardhshëm. Faktori shqiptar në Ballkan duket se ishte përcaktues për fatin e bisedimeve të pranimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Si presidenti francez Emmanuel Macron, ashtu dhe kancelaria gjermane Angela Merkel tha në konferencat e shtypit pas samitit udhëheqësve të BE-s se nuk mund të ndanin shqiptarët në Ballkan. Kreu francez hodhi por supozimet se vetëm ai ishte kundër zgjerimit. Disa thonë se ka patur unanimitet për të filluar bisedimet e pranimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo nuk është e vërtetë. Pati një shumicë dërmuese për Maqedoninë e Veriut, por shumica e vendeve thanë jo për Shqipërinë. Por nëse do të ishin hapur bisedimet vetëm me Maqedoninë e Veriut dhe do të linim jashtë Shqipërinë, kjo do të ishte e tmerrshme për rajonin. Do të sillte pasoja vdekje prurse, kryengritje politike dhe shoqërore jo vetëm në Shqipëri, por kudo ku ka shqipfolës. Avec des minorités albanophones. Kancelaria Merkel mbrojti qëndrimin e saj për të hapur negociatat. Nuk bëhet fjalë për antarësim, ndërsa tha se Shqipëria ka zbatuar kushtet që janë vendosur. Und deshalb haben wir uns da sehr eingesetzt, aber auch in Albanien. Në Shqipëri vijon të ketë probleme për fshije dhe migracionin. Megjithse Shqipëria ka bërë maksimumin sa i përket migracionit, kur bëjmë premtime duhet i mbajmë ato dhe jo t'u kthejmë shpinën vendeve. Ndryshe nga presidenti Macron që tha se shumica e vendeve ishin kundër Shqipërisë, presidenti i Komisionit Jean-Claude Juncker dhe kreu i Këshillit Evropian Donald Tusk thanë se shumica ishin pro dhe ritheksuan se të dy vendet i plotësuan kushtet e vendosura dhe janë gati për të filluar bisedimet. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut nuk duhen fajsuar. Ato bën çfarë ju kërkuam. Ato janë gati. Dua t'ju dërgoj një mesazh udhëheqësve. Ju lutem, mos u dorëzoni. Please do not give up. Jam shumë i zhgënjur nga rezultati i debatit për zgjerim. Tani çështja e bisedimeve të antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore do të rimerret në pranverën e vitit të ardhshëm përpara samitit të Zagrebit. Diplomatët e pranishëm në takimin me dyer të mbyllura të Këshillit Evropian i përshkruan si pasionante dhe emocionale diskutimet për negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pavarësisht çdo përpjekjeje, presidenti francez Macron bllokoi çdo propozim. Tashmë krerët e Bashkimit Evropian i druhen forcimit të rolit të Rusisë, Kinës dhe Turqisë në rajon dhe zbejjes së ndikimit evropian. Dështojnë të gjitha përpjekjet e vendeve proçeljes së bisedimeve të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, jo vetëm për të bindur presidentin francez Emmanuel Macron, por edhe për të përcaktuar të ardhmen e zgjerimit. Sipas diplomatëve të pranishëm në takimin e udhëheqësve të Bashkimit Evropian, presidenca finlandeze u përpoq të rifut në agjend çështjen e negociatave, por një gjë e tillë u kundërshtua me forcë nga Franca. Një propozim tjetër ishte rimarrja e diskutimit për të dy vendet sapo Franca të paraqiste një reformë të procesit të zgjerimit, por edhe një gjë e tillë u kundërshtua nga kreu francez. Kjo sjellje e Macronit bëri që ndaj tij të hidhen akuza gjatë takimit me dyer të mbyllura si një bllokues i procesit të zgjerimit. Ai qëndroi pozicionit të tij pavarësisht përpjekjes së Gjermanisë dhe të vendeve të tjera për të hartuar një pozicion të ri, tha për agjencinë Reuters një diplomat evropian pas diskutimeve, të cilat ai përshkroi si pasionante dhe emocionale.
Zyrtarët europianë dhe ata që kanë mbështetur vazhdimisht procesin e zgjerimit me vendet e Ballkanit perëndimor paralajmërojnë se rajoni rrezikon të destabilizohet. Komisioneri për zgjerimin, Johannes Hahn, përmes një reagimi, tha se bllokimi i procesit dëmton besueshmërinë e bllokut. Në fakt, krerët e Bashkimit Evropian i druhen tani forcimit të rolit të Rusisë, Kinës dhe Turqisë në rajon dhe zbehjes së ndikimit evropian. Kryeministri belg Charles Michel, i cili pritet të zvendsojë në krye të Këshillit Evropian Donald Tuskun, tha se pranimi i vendeve të Ballkanit mbetet me një rëndësi të madhe strategjike dhe shtoi se çështja do të diskutohet sërish në një çast të dytë. Pak orë pas deklarimeve zyrtare për shkaqjet e refuzimit të negociatave në një konferencë për shtyp, kryeministri Edi Rama theksoi se shkak kanë qenë përplasjet e brendshme në Bashkimin Evropian. Madje në krah të ministrit në detyrë Caka, ai premtoi zbatimin e kushteve të Bundestagut. Nuk ka tekst, s'ka asgjë të shkruar. Asgjë, zero. Vendimi negativ të Brukselit për hapjen e negociatave të Shqipërisë, kryeministri Edi Rama nuk e lexon si përgjegjësinë të qeverisë së tij, por si duel mes Francës dhe Gjermanisë. Kjo është një përplasje mes të mëdhenjve dhe është një lojë në thonjza qasjesh dhe interesash që është shumë më e madhe se sa ne. Por ndryshe nga homologu i tij i Maqedonisë së Veriut, Edi Rama nuk ndihet as përgjegjës moral për të dhënë dorëheqjen apo për të kërkuar mocion besimi nga parlamenti. As nuk bëhet fjalë për të kënaqur askënd që s'ka punë apo që s'di t'i gjej punë vetes. Pas deklaratës së Macron se nuk kishte një ndarje të Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut vetëm për shkak të frikës së ndonjë kryengritje të shqipfolësve, shefi i majorancës shqiptare e mohoi që Maqedonia u sakrifikuar për shkak të Shqipërisë. Jo, nuk është e vërtet. Predikimi që Maqedonia e Veriut e paska mësuar nga Shqipëria është një tjetër predikim i lodhur i atyre që bën çmos për ta penguar këtë proces. Por pavarësisht se nuk ka një datë për hapjen e negociatave, qeveria është angazhuar që 2 parakushte të Bundestagut gjerman të plotësohen para fundvitit. Reformën zgjedhore, sipas rekomandimeve të BE-ut do mbarojmë përpara vitit të ri në parlament. Reformën do bëjmë me 2 shkallë, një nga temat e diskutuar është dhe një temë jona që ka të bëjë me votën e emigrantëve. Kryeministri e shikon Bashkimin Evropian si të vetmen alternativë, por se kur shqiptarë do të votojnë për Parlamentin Evropian, me batutë Edi Rama vuri mjekrën e tij si një simatse. Në kohën kur unë kam dalë në rrugë për të kërkuar Shqipërinë si gjithë Europa, i kisha të gjitha flokët. Dhe kam përshtypjen që nëse do t'ja lë mjekrës ta dëshmoj, mund të bëhet më gjatë se sa flokët e tua, përpara se sa të plotësojmë dëshirën. Me njerë pas Ramës përpara gazetarëve ka dalë edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Sipas tij është pikërisht kryeministri Edi Rama shkaktari i refuzimit të bërë prej vendeve të Bashkimit Evropian. Ishin 5, u bën 7, u bën 9, për shkak të faktit se Shqipëria po shkon prapa në qeverisjen aktuale. Ja vlen këtu të theksoj se 2 kushtet e reja që ka shtuar Bundestagu kanë të bëjnë me arrestimin dhe procedimin penal të personave të përfshirë në blerjen e votave, si dhe me gjykimin e shpejt të 30 qershorit dhe përsëritjen e zgjedhjeve sipas një kodi dhe reforme zgjedhore të miratuar në konsensus nga forcat politike. Ka një përpjekje për ta shitur të sotmen si një përplasje mes vendesh anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe jo si një çështje që ka të bëjë me Shqipërinë, me keqeverisjen, me problemet e përditshme të shqiptarëve që nuk ka nevojë as të kesh studiuar Bashkimin Evropian dhe as të jesh politolog ta kuptosh që në këtë gjendje asnjë vendi s'mund të hapet drita e jeshile për të bërë pjesë e Europës. Këtë ta thot qytetari i parë që takon kur dalësh këtu nga dera, apo në cilën do lagje të Tiranës, apo në cilën do fshat apo qytet të Shqipërisë, dil dhe pyeti a jemi gati dhe e merr përgjigjen nga shqiptarët. Pse? Sepse vendi jo të nuk po qeveriset, po sundohet.
Aspiratat e Shqipërisë për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian filluan menjëherë pas rënies së regjimit komunist në vitet 1991-1992, moment historik kur Shqipëria dhe shqiptarët për herë të parë po kërkonin një zëri të bëheshin pjesë e Europës perëndimore në kuptimin e demokratizimit të shoqërisë dhe shtetit. Që nga ajo kohë është bërë shumë, por duket se ëndra e shqiptarëve mbetet e largët. Le të ndjekim një kronologji të rrugtimit të Shqipërisë me ëndrën për t'u bërë si e gjithë Europa. Shqipëria është përfshirë në një përpjekje 30 vjeçare në një rrugë pa kthim drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Aspiratat filluan menjëherë pas rënies së regjimit komunist në vitet 1991-1992, kur qytetarët u ngritën dhe kërkonin një zëri që të bëheshin pjesë e Europës dhe demokratizimit të shoqërisë dhe shtetit. Që nga ato vite të largta dhe sot në 2019, integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian mbetet i konsoliduar si objektivi strategjik më madhor dhe për këtë arsye, ende kjo aspirat qëndron fort në çdo agjendë politike dhe diplomatike të partive opozitare, por edhe qeverisë shqiptare. Bashkimi Evropian mori zotimin për të zgjeruar në Ballkanin Perëndimor në samitin e Selanikut në qershor të 2003-shit, ku Shqipëria së bashku me vendet e tjera të rajonit u identifikuan si vendet kandidate potenciale për antarësim. Në qershor të 2006-s, Shqipëria nënshkroi marrëveshjen e stabilizim asocimit, e cila hyri në fuqi rreth 3 vite më vonë, në prill të 2009-s. Kjo marrëveshje zëvendësoi marrëveshjen e mëparshme me Komunitetin Ekonomik Evropian mbi tregtinë dhe bashkëpunimin ekonomik dhe atë tregtar, nënshkruar në maj të vitit 1992. Objektivi i kësaj qasjeje të re politike të Bashkimit Evropian ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor lidhet me rritjen e stabilitetit rajonal dhe parapërgatitjen e vendeve të rajonit për të integruar në Bashkimin Evropian. Po në të njëjtin vit, në 2009, Shqipëria gjithashtu paraqiti kërkesën e saj zyrtare për antarësim në Bashkimin Evropian. Një vit më vonë nga kjo kërkesë e guximshme, Shqipëria arriti të marrë nga Bashkimi Evropian një nga vendimet më të rëndësishme dhe historike, liberalizimin e vizave. Po në vitin 2010, vetëm disa muaj pasi Shqipëria aplikoi për antarësimin në Bashkimin Evropian, Komisioni Evropian paraqiti një opinion duke vlerësuar se Shqipëria kishte ende punë për të përmbushur 12 prioritetet kyçe ku mbizotëronte shteti së drejtës. Pas 2 vitesh punë, konkretisht në tetor të 2012-s, Komisioni rekomandoi që Shqipërisë t'i jepej statusi i kandidatit të Bashkimit Evropian. Vetëm 2 vite më vonë, në qershor të 2014-s, Këshilli Evropian i dha Shqipërisë statusin e kandidatit. Marrja e statusit të vendit kandidat shënon një hap shumë të rëndësishëm në procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, pasi i reflekton ecurinë e reformave të ndërmarra dhe i hap rrugë procesit të plot të aderimit të vendit në Bashkimin Evropian. Nga ai moment, Shqipëria ka bërë përpjekje të vazhdueshme për të kaluar në një stad tjetër, hapjen e negociatave. Herëherë mungesa e reformave, pothuajse në çdo rast skepticizmi i brendshëm i Bashkimit Evropian, është bërë pengesë që Shqipëria të nisë bisedimet. Një vit më parë, ky proces u duk më afër se kurrë, por një vit më vonë, duket se skepticizmi i Francës dhe Holandës e vështirëson këtë rrugë. Refuzimi i negociatave me Bashkimin Evropian rrezikon të rrëzojë qeverinë maqedonase dhe ta çojë vendin në zgjedhje të parakohshme. Presidenti i vendit Stefo Pendarovski deklaroi se të dielën do takohet me lider të partive politike, ndërsa kryeministri Zoran Zaev ka kërcënuar me dorëheqje. Vendimi i Këshillit Evropian për t'i mohuar Maqedonisë së Veriut fillimin e negociatave të antarësimit ka tronditur themelet e ekzekutivit maqedonas. Presidenti Stevo Pendarovski deklaroi se të dielën ka thirrur në takim liderët e të gjitha partive parlamentare. Në emër të ardhmërisë së vendit tonë, ju bëj thirrje të gjithë liderëve partijak që të lënë mënjan inatet politike, sepse jam i bindur se pikërisht tani kemi nevojë për unitet. Reformat në shumë sfera duhet të vazhdojnë sepse janë kush për kohezion dhe stabilitet të brendshëm. Standardet europiane janë standardet tona, deklaroi Pendarovski. Mesazhi pasoi një video deklarat kritike të kryeministrit Zoran Zaev, i cili nuk vënoi të mbledh kryesinë e Partisë së tij Socialdemokrate për të shqyrtuar hapet e mëtejshëm. Burime diplomatike informuan agjencinë italiane të lajmeve ANSA se kryeministri Zaev do i përmbajë zotimit të ditëve të fundit, duke dhënë dorëheqjen. Ndërkohë, partia më e madhe opozitare fajsoi politikat e gabuara, mungesën e reformave dhe korrupsionin qeveritar për dështimin e negociatave. Njerëzit duan zgjedhje të parakohshme dhe kjo është zgjidhja e vetme logjike dhe dëshirueshme për të kapërcyer krizën, shtoi kryetari VMRO-s Kristian Mickoski. Shtyrja e negociatave të antarësimit për Maqedoninë e Veriut u komentua me zhgënjim edhe nga komisioneri në largim i BE-s, Johannes Hahn.
Zyrtari Europian qortoi kolegët e tij se nuk kishin vlerësuar progresin madhor të vendit dhe po rrezikojnë të destabilizojnë të gjithë Ballkanin Perëndimor. Qëndrim politik dhe të nxitur për çështje të brendshme kanë konsideruar përfaqësuesit e mazhorancës votën e Francës dhe Holandës kundër çeljes së negociatave. Sandër Leshaj në Devol tha se qeveria shqiptare bashkëpunon me Holandën kundër kriminalitetit të shqiptarëve, por lufta e tij është detyrë e qeverisë vendase. Kriminaliteti i shqiptarëve dhe shifrat e larta të azil kërkuesve ishin dy arsyet kryesore që stepën Francën dhe Holandën për t'i thënë po çeljes së negociatave me Shqipërinë. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj nuk ja njeh si faj këtë qeverisë shqiptare, por thotë se lufta ndaj kriminalitetit është detyrë e qeverisë së vendit ku ai zhvillohet. Kriminaliteti që zhvillohet në Hollandë është përgjegjësia e qeverisë hollandese që të adresohet në thelb. Megjithatë, në rastet kur autorë shqiptar kryen vepra kriminale në Hollandë, ne ndjejmë një përgjegjësi për të bashkëpunuar me autoritetet holandese. Duke e konsideruar qëndrim të pastër politik, të diktuar nga çështja e brendshme, Leshaj tha nga Dropulli se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut u gjendën para derës së Bashkimit Evropian në një moment jo të përshtatshëm. U duhet atyre kohë për të diskutuar çështje që kanë bëjnë me probleme të brendshme të Bashkimit Evropian. Ne thjesht jemi ndodhur në këtë moment të papërshtatshëm në derën e Bashkimit Evropian ndoshta. Kurse zëvendës kryeministri Erion Braçe nga Lushnja tha se pavarësisht vendimarrjes, askush nuk mund ta nxjerrë Shqipërinë nga familja europiane. Pavarësisht se ç'është vendimarrës i madh, e politikbërës i madh, apo i ardhur nga zgëqet më të errta të racizmit. Nga Cërriku, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla tha se refuzimi nga Franca është një lloj sikur diktatura i refuzonte të drejtën e studimit një gjimnazisti që kishte mbaruar maturën me rezultate të mira. Kjo më shumë është një çështje e kredibilitetit të vetë BE-s sesa e procesit që lidhet me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë. Prokuroria e posaçme antikorrupsion mund të ngrihet edhe duke komanduar 2 prokurorë të përkohshëm në strukturë për të plotësuar numrin 10 që parashikon kushtetuta. Zgjidhja i është dhënë kreut të KLP-s nga kreu i Komisionit të Ligjeve, i cili ka kërkuar që të shfrytëzojë hapësirat ligjore dhe ta ngrejë këtë strukturë brenda këtij viti. Por edhe ky propozim ka hasur në debate në KLP, të cilat krijojnë ngërç në momentin kur mungon gjykata kushtetuese. Procedurat e ngritjes së SPAK, Prokurorisë së Posaçme Antikorrupsion dhe zgjidhja e prokurorit të përgjithshëm duhet të përfundojë brenda këtij viti. Ultimatumi ka ardhur kryetarit të KLP-s nga kreu i Komisionit të Ligjeve Ulsim Manja, i cili ka sugjeruar që të shfrytëzojë hapësirat ligjore për të plotësuar numrin e 10 prokurorëve për SPAK, siç e ka përcaktuar kushtetuta. Personalisht, ndaj mendimin që Këshilli i Lartë i Prokurorisë do duhet të respektojnë frym dhe ngërm kushtetutën e vendit, eksaktësisht në 148 dhe pika 2 e kushtetutës, ku thot prokuroria posaçme përbëhet nga të paktën 10 prokuror. Është përcaktimi i qartë kushtetues. Por kuadri ligjor që kemi në fuqi e ka zgjidhur këtë. Mjafton që ju t'i referoheni ligjit të statusit të gjyqtarëve dhe të prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Kjo deklaratë e Manjës ka ardhur pas sqarimeve që bëri kreu i KLP-s në komision, i cili tha se aktualisht të dyja shkallët e vlerësimit i kanë kaluar 8 prokurorë të zgjedhur për SPAK, ndërsa akuzoi organet e vettingut për vonesa në verifikim. Shumë rrallë na ndodh që të kemi një kërkesë urgjence nga organet e vettingut që të na thotë shiko se fakti që ju po e vononi këtë vlerësimin e komponentit profesional të prokurorit X po bëhet pengesë për punën tonë këtu. E kundërta është vërtet që ne nuk po arrim të ecim me ato detyrat tona kryesore për shkak të prirjes procesit vettingut për të qenë i zgjatur. Por propozimi për funksionimin e SPAK me 8 antar ka sjell debate dhe brenda KLP-s. Këshilli është i ndarë. Në kuptimin një pjesë e këshilltarëve mendojnë që a do skelet numri 10 që vendos kushtetuta për fillimin e punës së SPAK-ut, apo do ta krijojmë edhe me 8. Sot në kushtet ku nuk është krijuar gjykata kushtetuese, ne nuk kemi një organ
që të mund të marrë një mendim që mund të na çekojë këtë problem. Ibrahimi u pyet dhe për deklaratat e kryeministrit për KÇK-n, të cilat i ka konsideruar deklarata politike. Kjo nuk është një ankesë e zakonshme që vjen nga një antar i publikut, ky është një konstatim që vjen nga kryeministri në sallën e Kuvendit. Dhe si tillë, si një konstatim i përgjithshëm politik, nuk mund të vërë në lëvizje një procedurë të mirëfillt disiplinore nga ana e Këshillit. Në proces është dhe zgjedhja e kryeprokurorit të vendit, por për këtë do të pritet vendimi i gjykatës administrative për Lulzim Alushajn, i cili u skualifikua më parë nga KLP.